Kështu dje ishte bodrumi i poliklinikës në Hasanbek, por pas kronikës son, kjo hapësirë sot ishte e pastruar nga uji. Pacientët thonë se më ndryshe kanë arritur që t'i kryen kontrolet e rregullta, përderisa dje u pengonte aroma e pakëndshme. Ne beve sera skuqio tamo, ne premetoj nishtu. Nikoj nishtu ne të të i kërvë shëzima, ne rekoha nikoj, ni maske nosi, ne nishtu. Ne ka zha dhe ka poplaveno, dhe ka smërdi, ja ne premetoj nishtu. Normal nëse raboti, maske në nëse. Sanimi i defektit u bën nga ndërmarja publike ujësielësi dhe kanalizimi shkup, që kishtë ndodhur si pasoj e hedhjes e ushqimeve dhe mbeturinave. Gjaditës të djeshme nga ana e ekipeve të ndërmarjes publike ujësielësi dhe kanalizimi shkup është bërë pastrimi i gypit dhe defekti është sanuar. Sot ekipe tona në mënyrë preventive po bëjnë pastrimin dhe po kontrollojnë gjithë linjen, që në të ardhmen të mos ndodhë një gjë e tillë në një vend tjetër. Edhe pse dy ditë me radhë tentuam të kontaktojmë me shërbimet e poliklinikës, ata nuk deshton të komentojnë përgjendjen në bodrumin e poliklinikës.